Përshëndetje. Zoti Andi. Përshëndetje. Ju flas nga fshati Bilaj dhe Rrethit Kryes. Po, kënaqësi, kënaqësi. Duket tani se po kakaris pula, duket që jeni nga një zonë rurale dhe edhe kënaqësi është, ajër i pastër besoj. Përveç vështirësive që ka, tjetër. Më thuaj. Unë, ne jemi afër ligjeve të fushkërujës. Edhe, kam folë dhe jeti edhe, kemi shumë respekt për televizionin të uaj. Faleminderit. Mirë po, shofim, zoti Andi, kemi folë për rrugën Thuman Kashar, që kalon në fshatin tonë. Këtu po bat një poshtësi shumë e madhe me blokimin e rrugët. Tu, zoti Andi, po në blokot rruga që dalim me fjallë që shkon ke ligjat dhe hapemi tek tokat tona. Për të punur tu është blokur rruga. Këtu ka qenë, është projekti që ka qenë, me vjo ka qenë bikalim. Ky i ka fut mëllën, bashkimulej. Në pjesën tjetër që i vjen, që i themi ne, nga kisha se din zotnit, tek ura i gjoles që shkon për rror, atje ka bën një bikalim që do të habit që në gjithë njërëzit edhe në botë. Nuk është bon bikalimi drejt për drejt rrugës, po kanë hynë matës në arë, kanë hynë matës, kanë shku 500 metra dhe kanë fërë kështu. Unë habitëm, zotë Andi, habitëm se asë një televizor nuk e pasiro. Shko, zotëri, ne kemi... Jo, ju kuptoj dhe s'do të ndërpres, po ne kemi pasuruar çdo protest, çdo gjë që ju keni bërë. Më falë, zotë Andi, edhe e pak të flasëm ka më të fërë. Pa tjetër. Ne për të dalë të toka tona, ne të bëjmë gjithë, të bëjmë shumë kilometra, dhe më thënë rrëzë që zinë të toka tona. Ne kemi, në falë që jemi rëbatisë, e i shatarë, dhe i zërim bakit në kamë, për t'i kullot të qekë, për t'i qukë arat, përse të shimë kamë në sima, se duhet banë 10 kilometra, a balo pa 10 kilometra? Kjo është e habiqme, si kamë në si, si ka mundësi, zoti Andi... Do t'a bëni, do t'i bëni baktit, do t'i bëni baktit këshu sportiste, do më thënë, që t'bëj nga 10 km. Pa tjetër, do bën vrapuse. Vrapuse, lopa vrapuse. Për të shkuar në kulot. Po, si ashtë të mundë më zoti Andi, asë një televizor nuk e pasyro. Jo, unë ja thash një pasyruar gjdo problematike, gjdo protest tuan, kemi shumë pranë. Jo, në besuje, e mba një mundë dhe një kemi të rështë në kurë. Duhet dhikë këtu gazetartë, mundësisht në bjesë një nga Tirana, dhikë këtu, ta qëjmë atjetë e shodhë dhe ta pasirojmë me pamje. Ta pasirojmë me pamje. Si është mundur që këtu ndryshu për jeti? Si është mundur që nemi të bloku mërënare? Ashtë për jetë kjo punë, zotë Andi, nuk ka sot për nesër. Jo, pa tjetër, pa tjetër. E kemi për jetëshme. Si është mundur, zotë Andi, edhe jërë kam fëtë dhe intervizor tjetër, po flasë dhe jërë kjo. 33 vjetë kemi votu për zotin Rama. Po është njofi në gjithë. Si është mundur më zotin Rama jërë për ne? Votoj dhe jërë për ne. Ne për kërkëm i mikalim alë zekë tjetër, për jetës. Asë zekë tjetër për kërkëm. Ju këtoj shumë qarë, zotri. Unë të falenderoj për dhe... Ashtë mundur që të bjesht në televizor dhe i telekronistë në Tirana. Pa tjetër më, të falenderoj për telefonatën dhe shumë mirë bëtë që telefonuat dhe denoncuat, le temi këto problematikë që ju keni, me gjithse në moment saktuar për da marë pak me sportivitet bëm edhe ndojnë batut, për problematika absolutisht është shumë e madhe. E problematika në bëtë publike dhe unë shpresim shumë që nga kënë gjuar dhe ne do mundohemi që të bëjmë atë gjë që ju thoni, pra që në përmjet një kolegu të shohim konkretisht, pra se ku që nërën e gjithë vështirësia juaj për një bikalim, nën kalim, apo qëfar mund të lethemi si mund të veprohet në këtë zonë. Por protestet dhe gjithë gjithë që ju keni bërë, e kemi pasuruar në gjithë moment.